Përshëndetje miq, mirë se erdhët në Pasion Kuzhine. Receta e ditës së sotme do jetë tepër e thjeshtë. Tashmë në familjen time, për ditën e verës unë ose do përgatis bukë të ëmbël ose kulaç të ëmbël. Sot kam zgjedhur të sjell një bukë me lëng portokalli dhe fruta të thata. Paraprakisht kam përgatitur të gjithë përbërësit. Ktu kam një dorë me lajthi, i kam pjekur më parë dhe me këtë çekiçin e bërzollave i shtypim. Bëhet një thyrje perfekte, nuk bëhen as shumë të mëdha, por dhe jo të vogla. Edhe një dorë me fiq i presim në pjesë të vogla. Mund t'i shtoni fruta të thata që juve ju pëlqejnë. Unë këto mund ndodhën dhe këto po i shtoj sot. I prem dhe fiq t'i kemi gati, i vendosim të gjitha në tas. Do t'i grim lukurën e një portokalli. Është recepte për e thjesht. Unë sot do t'a përgatis në bërsën e bukës që ka marrë nga Elektromarket. Më pëlqeu si e përgatiste, ndaj unë doja t'a sillja sot për ju. Por edhe në kushte të zakonshme, mund të bëhet. Shtojmë në tas një filxhan me sheqer, i përzijim, do t'i shtojmë dhe një lukë me miell, me qëllim që frutat dhe thata të ndajnë nga njëra tjetra. Si e thash edhe më parë, edhe nëse nuk e bëni në bërse buke, fare mirë, mund të bëni në kushte normale, mund të përgatitet brumi me të gjithë këta përbërsit, të lije të pushoj për 2 orë, dërsa vëllimi i brumi të rritet, duhet bërë 2-3 palosje që buka të bëhet dhe më e mirë. Nga mielli që kemi peshuar për të përgatitur bukun, shkëputon vetëm një lugë gjelle me miell. Kam shtrydhur 3 portokalle dhe kam mbushur 200 ml lëng portokalli. Pjesën tjetër do ta shtoj me qumësht, kemi 320 ml qumësht. Në total lëng duhet 520 ml. Kemi gati, i vendosim në këtë tavën e bërësës së bukës. Fillojmë të shtojmë për bërësit e tjerë një lugë e vogël me kryp. Tu kam ruajtur nga një bukë më parë tharmin, kam 2 lugë gjelle me tharm, brumi tartuar i fermentuar. 820 gram me miell ose 6 kupa që ka kjo makina e bukës, 6 kupa me miell. E hapim gjithandej, i shtojmë një lugë të madhe me maja. Dhe si për do t'i vendosim frutat që përgatitëm më parë në tas. Janë të përzira me një filxhan kafeje me sheqer dhe një lukë me miell. Si i kemi, do t'i vendosim në bërsen e bukës. Do zgjedhim programin e gjatë. Do t'i japim gjyrën që ne dëshiroj, mund do t'a bëj pak të erë të bëhet pak kërse, sepse vajza ime e pëlqen ashtu. Do zgjedh programin 2 të bërësës së bukës. Shtypim butonin start dhe buka filloi të përgatitet. Fillimisht përgatitet brumi. Këtë të mirë ka kjo makinë që mund të hapësh kur të duash dhe t'i shtosh çfarë të duash. Unë harrova t'i shtoja vajin, kemi një filxhan kafeje me vaj ulliri. E shtuam në këtë moment dhe pa problem bërësja e bukës e merë. Përgatitet në fillim brumi, pasi kthehet 2-3 herë dhe bëhet pikja përfundimtare. E lash në makinën e bërësës për 15 minuta, enda është e nxehtë, e ngrohtë, e kthejmë në një pjatë dhe do ta lëmë sa të ftohet plotësisht, duhet patjetër të qëndrojë që buka të kullojë. Shikoni sa ngjyrë të bukur dhe aromë të këndshme ka kjo bukë. Pasi u fto buka plotësisht, është momenti ta presim për të parë dhe gjendjen e brendshme. Shiko sa kërce që është. Kjo është edhe gjendja e brendshme. Si e shikoni, frutat janë shpërndarë gjithandej. Është tepër e kulluar. Plot aromë mirë, sigurisht dhe shumë shije. Kjo ishte dhe receta jon për sot. Faleminderit dhe gëzuar ditën e verës.